Sot në Prizren në fillim të samitit të arsimit dhe aftësimit profesional I organizuan nga klubi I prodhuesve të Kosovës dhe Fondacioni Besa I përkrahur nga donator të shumt. Në këtë samit, qendra kompetencës 11 marsi nga Prizreni mori pjesë me disa produkte të nxënësve të punuara gjatë praktikës profesionale në kabinetet të shkollës. Shkolla e cila posedon shumë produkte të punuara nga nxënësit, por hapësira ndarë në parkun e inovacionit ishte shumë e vogël, gjë që të mundësoj prezantimin e të gjitha. Ministria e Arsimit Arbëria Nagafci dhe ekspozitën e punimeve vizitoi dhe kryeministri Kosovës zotri Albin Kurti, ku me këtë rast tha se këto samite kanë rëndësi të madhe dhe janë të mirë se ardhura. Ky samit është shumë I rëndësishëm sepse e lidh dijen me punën, pra tregun e punës me arsimin edhe aftësimin profesional në mënyrë që të zvogëlohet hendeku I shkallësive e ta zbusim emigrimin e madh që pëndodhë në Kosovë. Ne dalje nga kjo situatë ose temi bërjen përpara qofte dhe maha patë të vegje, le shohim duke konsoliduar mundësin për mësimin dual. Për këtë arsye është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme bashkëpunimi me industrinë, me bizneset, me ndërmarrjet në të gjitha fazat që nga kurrikulat deri te vendosja për profilet që janë të nevojshme e edhe të ofrimi I mundësimit të punës praktike që nxënësit të bëjnë në shkollë. Në biznese krahas punës në shkollë. U përmend se cili është modeli më I mirë, është vërtet ka modele të shumta që janë treguar të suksesshme. Modeli Gjermanis, modeli Zvicrës, modeli Austris, andaj edhe këtu na nevojitet bashkëpunimi me industrinë edhe me ndërmarrjet, që të shohim cilat janë në ato biznese që ofrojnë mundësinë që nxënësit të fitojnë njohuritë e nevojshme në vendin e punës, dhe pastaj edhe bashkëpunimi në biznese. Pas kësaj, kryeministri Kurti premton se është I hapur për të gjitha para deputetëve. Heri gatë shumë jemu. Proton Cable, lideri kablove elektrike në vend.